Egla, pse e mërzitën mua Egla? Nuk e mërzitën me ty, sepse e di çfarë, e di pse? Sepse janë ta gjëra të vogla të njeriu që unë i vlerësoj shumë. Dhe ti nuk i ke ato gjëra. E vogla. Domethënë, më ose më sakt ndoshta i ke, por i përdore kabin. Prandaj jam mërzitur pak me ty, por asgjë pa rekuperim, në kuptimin ti je okay fare në kokën time dhe në sytë mi. Thjesht nuk je njeriu me cilin mund të shkëmbej, sepse pikërisht për këto detyra që të pash, kupton? Ose që përdore. Dhe ti je këtë qartë këtë gjë, jam e bindur. Opa, Ti si dilen, që duaj i fjallet e mullon, o sa që si dilen, saj, lodi, për ti, për zari, për zari.